Të dashur teleshikues, mirë se erdhët në program. Ditë impenjative kjo, e natyrisht do të vazhdojmë të trajtojmë problemet më të rëndësishme. Fjala vjen ka një padi të re në arbitrazh, mu midis zhgënjimit të madh të kryeministrit Rama për vendimin tjetër në raport me gjyqin e Beketit, ku Shqipëria tani më nuk ka asnjë dyshim, do të paguajë lekët e taksa paguzve për si një dëmshpërblim për Francesco Beketin. Koncesionari i portit të Durrësit e çon shteti shqiptar në gjykatën ndërkombëtare në Washington, eksaktësisht tek Iksidi, për të cilin kryeministri është jashtëzakonisht i natosur. Dhe sipas analistëve që e ndjekin veprimtarinë e nëndeshme kryeministrore, është thënë këtë ditë se kryeministri ka bërë një telefonat shumë të inatosur për kundrejt përfaqësuesve të Bankës Botërore në Shqipëri dhe atyre rajonale, duke kërcënuar se Shqipërinë do ta largojë nga Iksidi. Çka në një kuptim është një veprim relativisht i komplikuar, edhe pse në dukje mund të konsiderohet i lehtë si një vendim që e merr njëri shumë i fuqishëm në Shqipëri. Mbas pak minutash për këtë do të flasim me Ylli Manjanin. Mirpo, kjo lidhet me portin e Durrësit dhe unë dua të bëj një lidhje të drejtpërdrejtë me Iglicarën në Durrës, të shohim nëse kolegët e mi të regjisë kanë mundësuar, ja ku është. Igli, përshëndetje, mirë se erdhe në program, bashkë me kolegët tanë, shpresoj ti më dëgjon mirë këtu në studio. Mirëmbrëma, po, tani ju dëgjoj. Mirëmbrëma, Ardi. Mirëmbrëma, Igli. Mirëmbrëma, kolegëve. Për para se të të bëj një pyetje për fillimin shumë interesant me njerëz, me entuziazëm të fushatës tënde, çka në një kuptim duhet thënë është një lajm i mirë për nervin e vjetur të shqiptarëve, dua të pyes pak si e përjetuat ju sot, o si e gjykuat, si e trajtuat nga pikpamja e fushatës, këtë lajmin për padin e re në arbitrazh, ku koncesionari i portit të Durrësit e çon shteti shqiptar në gjykatën ndërkombëtare të Washingtonit, nga se shteti shqiptar nuk po i përmbahet kontratës për punën në port. Do me thënë, që përfaqëson për ju? Okej. Okay. Ne kemi bërë një lidhje me kolegët tanë në Durrës, kolegët e informacionit, për të shmangur atë lidhjen problematike me Skype, që është bërë aq e njohur, ja ku e kam Iglin. Atëre, Igli, ti e dëgjove pyetjen time, në qoftë se po, mund të përgjigjesh lirisht. Atëre, nuk është hera parë, në fakt që qeveria shqiptare, qeveria Rama, dërgohet në gjykatën e arbitrazhit për shkelje të kontratave. Dhe në fakt, në këto 10 vite të qeverisë së Rama, kemi kuptuar që për të pak rëndësi ka se sa para shpenzohen nga gabimet e tij. Kemi rastin e Beketit, kemi edhe raste të tjera. Urojmë shumë që edhe kjo të zgjidhet pa dëm për qytetarët. Se në fakt, këto para që ne humbim në gjykata, janë para që i paguajnë qytetarët. Nuk i paguajnë xhepi Ramës, dhe janë para që do të paguajnë në vite. Në fakt, ishte e pritshme, sepse arroganca e kësaj qeverie në çdo aspekt është e dukshme, e trajton të gjithë qeverinë, por edhe gjithë qytetet i trajton si pronë të saj dhe mendon që mund të marrë veprime si këto raste të njanshme. Kuptohet që fakti që ne tani më jemi vend që aderojmë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, kuptohet që duhet të përgjigjemi dhe duhet të zbatojmë dhe rregullat që ka Bashkimi Evropian. Nuk mundet dot që të jesh i njanshëm dhe të prishësh kontratën dhe aq më tepër që këtë radhë është e dukshme sepse bëhet. Bëhet thjesht dhe vetëm për faktin që don të godasi koncesionarin për esap të kompanisë së tij ose të miqve të tij të Alabarit në portin e Durrësit për t'i hapur rrugë investimit. Okej, okay, Igli, ka filluar fushata, do t'jetë një fushat e fort nga pikpamja e përballjes së mesazhit midis individve, grupeve, partive apo grupimeve më të mëdha konkurruese për bashkitë e Shqipërisë. Ndërkohë, ti ke filluar takimet në qytet. Është përkthyer deri tani? Dhe kjo është një pyetje që i mundon të gjithë njerëzit që merren me studimin e opinionit publik. Është përkthyer pakënaqësia? Pra mund të kuantifikohet ajo në vot, si është ndjesia që keni deri tani? Atëherë, nga takimet që kam pasur me qytetarët gjatë gjikse periudhe, kuptohet që qytetarët duan ndryshimin. Që ta kuptojmë më mirë dhe për qytetarët. Unë në këtë periudhë, siç edhe në këtë moment, jam në gjithë zonat e qytetit. Në këtë moment që flasim, në qoftë se do të fikim pikërisht këtë, kjo është rruga, ju nuk po shihni më, është rruga pikërisht kiste që është në ndori, që është pranë martinitetit Durrësit.
një rrugë e njohur për Dursakët tek lagja 8. Kjo gjendje, kjo situatë, si kjo rrugë është në 80% të rrugëve të Dursit. Dhe kjo do të thotë shumë. Do të thotë që qytetarët nuk marrin shërbimin që i takon. Çfarë është në thelb bashkia? Bashkia është një institucion i cili mbledh taksat e qytetarëve dhe duhet i përkthej ato në shërbime dhe investime për to. Të gjithë qytetarët e Dursit, pa përjashtim, paguajnë taksën e ndriçimit, e cila duhet i kthehet në ndriçim të rrugëve. Tani më, fakti që 80% e rrugëve të Dursit janë në këtë gjendje siç u tregova, se kjo bëhet fjalë për një lagje të vjetër të Dursit, nuk është se është as periferi, që mund të themi që s'kemi pasur mundësi për investime, tregon shumë. Dhe po të mendosh, po të kapim vetëm këtë temë që mos largohemi. Bashkia e Dursit vetëm për vitin 2021 ka paguar për energjinë elektrike 850 milion lekë të vjetra, për mirëmbajtjen 301 milion lekë të vjetra dhe për investime të reja 418. Në total, një shumë afërsisht 156 milion lekë të reja. Pra, bëhet fjalë për shumë para që hidhen dhe përsëri qytetarët nuk marrin shërbim. Dhe kjo nuk është vetëm për ndriçimin, bëhet fjalë dhe për gjelbrimin, bëhet fjalë dhe për infrastrukturën rrugore, bëhet fjalë dhe për kopshtet, çerdhet dhe shumë shërbime të tjera. Dhe unë e kuptoj që energjia elektrike nuk është se e prodhon bashkia, po ama që e menaxhon dhe duhet të investojë në këtë fushë, duhet patjetër. Igri, më falë të bëj një pyetje. Do të bëj një pyetje e cila na mundon neve që jemi të tërhequr dhe që shohim këtë përballje që do të bëhet për bashkitë e Shqipërisë, Tirana, Durrësi, Elbasani, Shkodra, e qytete të tjera të rëndësishme, Vlora, Korça, e kështu Saranda, Gjirokastra, e të tjera. Në këtë përballje, mesazhi, narrative, të krijohet një përshtypje sikur ka një lloj disbalance midis nuk po them blaçitje, po përtypjes së mesazhit të dhënë nga grupet konkurruese. Fjala vjen. Njerëzve të opozitës i thuhet mos premtoni, sepse premtimet janë përgjithsisht të vështira dhe njerëzit nuk kanë shumë durim për të dëgjuar premtimet. Nga ana tjetër duket se bashkitë që udhëqen nga qeveria e sotme as nuk marrin më as nuk bëjmë përpjekjen për të premtuar. Pra në një kuptim duket sikur premtimet janë inflacionuar, bile jo inflacionuar, shumëzuar me zero, nuk kanë më një vlerë. Po e ndjeni ju në komunikimin me publikun që ja keni gjetur anën, si do të angazhoni ju publikun e Durrësit në këtë rast, që ai të kuptoj se si duhet të votoj në datën 14. Atëherë, së pari duhet të them me bindje që këto zgjedhje bëhen pikërisht për qytetarët e Durrësit. Bashkia në thelb nuk është se bën politika të nda. Dhe unë në fakt këtë jam munduar ta ndaj në të gjithë takimet që kam me qytetarët e mi. Ti them që këto zgjedhje bëhet fjalë mbi të gjitha për administrimin e qytetit. Të themi të vërtetën, nuk është se bëhet politike e madhe në bashki. Bashkia është pikërisht institucioni ku njerëzit duhet të gjejnë një derë të hapur, një derë ku marrin ku zgjidhin hallet e tyre, duhet të jetë një institucion ku i kthehen shërbimet për to. Dhe kjo është në fakt mesazhi që duhet të jap të gjithë qytetarëve. Nuk do të bëjmë politikën e madhe, por do të bëjmë pikërisht atë që i ka munguar në 23 vite. Do të jemi pranë tyre për të zgjidhur hallet, për të zgjidhur problemet, për t'ia bërë jetën më të lehtë. Më fal, më that në fillim që unë e kuptoj që në këto 23 vite Durrësi është dëmtuar shumë. Dhe në fakt Dursakët i kanë vuajtur në kurrizin e tyre këto 23 vite dhe dëmet që janë shkaktuar. Në çdo aspekt, në aspektin kulturor, në arkeologji, në të ardhura, është bërë një qytet i pajetueshëm të gjitha. Por, mbi të gjitha, që ta lidhem me pjesën e dytë pyetjes suaj, unë nuk kërkoj thjesht vot ndëshkimi, sepse me thënë të drejtën, nuk jam këtu që të them ndëshkoni thjesht me vot. Jam këtu për të thënë që do bëj diçka ndryshe. Jam këtu që ndryshimi do të jetë i madh dhe ato do ta ndjejnë. Sepse me thënë drejtën, njerëzit duhet të shohin përpara. Pjesa që ajo kalojmë mbrapa është për të kuptuar që mos përsërisim gabimet e kaluara. Mbi të gjitha qytetarët e Durrësit duhet votojnë, duhet me vot të shprehin atë që ndjenë dhe ndryshimin dhe mbi të gjitha për shpresën, për besimin që ky qytet bëhet. Se me thënë të drejtën, kudo që shkoj. Okay, kam dhe një pyetje të fundit Igli, kam një pyetje të fundit për ty, për që të realizoni ju përcjelljen e mesazhit në publik. Do të duhet që të takoni fizikisht o të mbuloni fizikisht gjithë territorialitetin e Durrësit, i cili është një qytet i shtrirë, është një qytet me rradh koaksial,
që shkon nga qendra deri në periferit e largëta. Vetëm të kuptosh që në Durrës, në dy pika të Durrësit, po mbyllet një port dhe mund të fillojë një port tjetër. Durrësi është një nyje shumë nevralgjike e Shqipërisë, nga pikpamja njerëzore, kulturore, gjithçka. Domethënë, do të jetë e vështirë, e keni filluar ju procesin për të shkuar gjithandej dhe për të takuar çdo njeri, apo kjo është një le të themi detyrë e pamundur? Jo, nuk është se pamundur, po bëjmë maksimumin tim për të shkruar tek çdo zonë e qytetit. Problematikat janë të ndryshme, siç edhe ju thatë, ne kemi problematika të komunave Ishëm, Mandë, Rashbull, Katundi i Ri dhe Sukt, dhe pak a shumë problematikat atje janë të njëjta. Kemi edhe pjesën tjetër që e quajmë pjesë periferike dhe atje ka shumë problematika që duhet të gjenë zgjedhje së shpejti. Kemi edhe procesin e rindërtimit, i cili me thënë të drejtën ishte premtuar në mars të vitit 2022 që duhet përfundonte nga kryeministri Rama, por dhe kryetaria Sako që do faktikisht akoma, megjithëse jemi në vitin 2023, as 50% e rindërtimit nuk është bërë. Qendra e Durrësit është bërë e pajetueshme në kuptimin e qarkullimit. Pse ka një denduri të madhe. Njerëzit nuk kanë ku të parkojnë, nuk kanë parqe për fëmijë, nuk ka gjelbrim, pra praktikisht kjo bashki në kuptimin nuk duhet të tregoni list që të mohoj çdo gjë që është bërë, sepse me thënë të drejtën ka edhe në bashki njerëz pavarësisht bindeve të marrëta që kanë punuar për këtë qytet. Por këtë periudhë ato pjesa e cilën e udhëheq qytetin ka investuar ose e ka trajtuar qytetin vetëm për miqtë e tyre. Çfarë duhet të them me këtë? Taksat e qytetit Durrësit nga ishin. Kemi vetëm 1 minutë kohë. Duhet të ndahen në mënyrë duhet të ndahen në mënyrë proporcionale. Që do të thotë, ato para, siç mblidhen në një zonë, duhet të shpërndahen po në të njëjtën mënyrë. Nuk mundesh që të marrësh nga të gjithë zonat taksa dhe ti çosh vetëm tek Veliera për shembull. Nuk mundesh që të marrësh para kudo dhe ato ti çosh vetëm për lindjen urbane në qendër, apo për investime që shkojnë drejt për së drejti për Dakon, Sakon, apo për interesat e Ramës. Kjo është filozofia e tyre, të çojmë investime aty ku fitojnë ato më shumë para. Dhe qyteti sot është në këtë gjendje, kur kemi 5000 nxënës që janë akoma me dy turne në shkolla, kur akoma kemi edhe çerret dhe kopshtet të papërfunduara, për ngjarje nuk bëhet fjalë, sepse shpesh herë fëmijët marrin dhunë me vete që të ngrohen në përshkolla. Kjo është situata, në vërë miq. Mos edhe është e kuptueshme që propaganda e majt e transformon gjithmonë gjendja e çon në qendër të Durrësit. Durrësi nuk është vetëm qendër. Okej, stop. Tu qëndrojmë. Durrësi nuk është vetëm qendra. Ikli Cara. Faleminderit shumë. Është lidhur me ne Cara, kandidati opozitës për